O Rame, si paske thonë sot, që ti ishe pro SPAK-ut dhe unë kundër? Po shokët ke 313, a kush i ka më Ramë? Unë? Apo ti? A Rame, u kujto se të ja udhësh njerëzve. Ka njeri që e beson më Ramë, që Ilir Beqja firmoste koncesionet e shëndetësisë pa dijenin tate. Ka njeri që e beson që Erion Velia guxote me shku në men inceneratorin e Tiranës pa dijenin tate. Apo Arben Tigri, inceneratorët e Elbasanit dhe të Fierit. Apo Ter Koka, apo Gjush Dako. E maram, e ke thonë veti? Fap, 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 fap. Prandaj ke merakun më ram. S'ikën dot nga vallja, me shokët ke 77 313. Sa herë po është gati me ikti nga vallja, vap, tërheqin prap shokët nga mrapa. Se burgu nuk është i lehtë për shokët, Rame. Mezi presin, të mash fjalën. Prandaj më ram, vota për ty me 11 maj është votë për nxjerr shokët e tu nga burgu më ram. Kurse vota për koalicionin Euroatlantik numri 4 është votë për t'i çu të gjithë ke 77 313.